Rikthehemi, për pjesën e fundit e kafeshit të miqtë dashur, do të flasim për një aktivitet shumë simpatik, ndoshta edhe për shkak të hobit tim të ri, do e promovojmë në datën 25, pas ditën e 25 korrikut në sheshin para bashkisë së Shkodrës, për nostalgjikët e dy luftimit, për fansat e rinë të këtij sporti, për manjakët e UFC-s që rrin shohin televizorin deri në 4 mëngjesit për të parë ndeshjet live, do kemi mundësi të shohim dy luftime vërtet cilësore në sheshin para bashkisë së ringut, do të jetë i hapur dhe publik për të gjithë, por le të flasim me detaje për këtë aktivitet. Kemi të ftuar boksierin dhe sigurisht një nga përfaqësuesit e dorezave Kuqezi. Nelson Hysa, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po si jemi zotëri? Mirë, faleminderit. Si jeni? Siç keni një çerë vetë ju boksierët, ndryshe nga mundësi nga shtangistat e keni sigur bëni stërvitje për fytyrën, jo për krahët dhe për trupin. Po si je? Mirë, ja, kalojnë që. Talin, ti do kesh një ndryshje vërtet shumë të rëndësishme me datë 25. Ndrot, por jo falenderoj. Nuk mungon e si herë në evendimentet tona sportive. Për këtë jo falenderoj, na keni ndjek gjithmonë. Në fakt me datë 25, është një nërë neshet profesioniste më të bukra, besoj që janë bërë në Shqipëri. Një aktivitet që të zhvillohet para pedonales bashkë i Shkodër. Është më të vërtet era parë që ne e bojmë këtë aktivitet. Besoj që do tjetë si neshjet, ashtu edhe aktiviteti, do jetë një nërmët buke që është zhvillu në herë në Shqipëri. Po, ndërko, ka përshtypjen me sa të pakën me sa më kanë raportuar kolegët e mi të sportit që kundështari jotë në renditjen e përgjithshme është qik më lartë se ty? Jo, nuk është i qik, është shumë qika më lartë. Po, a nuk e ke këtë... Dëgjo, se duke para do intervistat e Mike Tyson, thoshte që para ndeshjeve isha jo i trëmbur, po i tmerruar nga kundërshtarët e mi, dhe aty duke ju afru ringut si kur e merja veten. Si e ke qasjen psikologjike ndaj ndeshjes? Në fakt, bashkëbisedimet me trajnerin Gjoni, se aje është edhe menedjeri jonë, edhe është trajneri kombëtarës, normalisht, aje paka shumë din vlerët tonët e sportista, po shikoshim për boksirat shumë mirë, edhe një nërta ishte edhe Boshnjako që unë kam që të kemë për balë. Unë aktualisht jemi 850 në ranglistën e botërore, sepse një neshe kam profesionizëm, ndërsa kundërshtari jemi ka vetëm fitore 23, dhe është i 400 në botë, dhe që ka hukë të ashtë pozicion, se ka kene 100 në botë, për një arsy ka pas dëmtime, edhe është një nërboksirat më të fort Balkanit. Këtë e qënë Tyson i Bosjes, Tyson i Bosjes është këtë, Tyson i Bosjes, Tyson i Balkanit, është një njërë boksirat më të fort, po më nëmë që Shkodër, me që po është një risi, me që neshtë të zhvillohen jashtë, në ambjent hapur, në ambjent shumë bukur që është për dënalja Shkodërës, ke nga neshtë shumë bukra, dhe normalisht me pozitivitetin që të përcjellë këtë qytet dhe dashamirës të sportit Shkodërës, më nëmë kemi neshtë shumë të mira dhe shumë të forta. Mëse në sport tonë, hupje me fitore një janë shumë afer. Besoj që një tjenë atë e fitoreja, dialojnë këndë shtajtë hupje. Absolutisht, dhe të pak të nuk do kemi më probleme me arbitrat si algerianët. Jo, ishala, man, mos të kujtë algeri, mos të prejtë blok të vjetërë. Në fakt, për ata që kanë ndjekur atë ndeshje, le themi ka pasur një maraz të vogël për shkak se duke si kur egzistonin shanset që pavarësisht se arbitrat algerian pas çdo raundi sikur shifnin vetëm grushtat e sportistit bashkombas, ekziston të mundësia për një knockout, pse nuk u ndoqe? Shiko, nëllë shumë rallë, dhe me thënë kur hinë për me marë knockout, kur hinë për me lanë knockout, nëllë shumë rallë që me e lanë. Edhe dhe me thënë, mas të rundit parë që e kisha fitu që nuk kishën që simës me lanë, rundin e dytë u barazum në eshe në Gjeri dhe rrën të redë, dhe me thënë bashkë me stafin, më nëmë që vetëm të hi me forcës, sepse pashtë se nuk po toleronin ma me pikë. Edhe nuk e rrëdhë kënë shtarë u mërëjtë, në momentet dhe fundit një ki ishte vetëm mërëjtje, ose me faullën sportin do në ullje koke me shumë probleme, edhe ashtu kalin në eshe, ta. Dhe qarë? Dhe me thënë një nër pengë, për në medjet e mija të karrierës është kjo medalje që nuk e morën në Algjeri. Absolutisht. Por ndërkohë, ka një aspekt tjetër, nëse ti merr një medalje, apo kur arrin të bësh, si që është festa e kampionëve që do të zhvillohet në datë 25 në pedonalin e Shkodrës para bashkisë. Fakti është që
kur kemi kampion të një vëndi përgjithsisht, ose kur një vënd shpalet kampion botën në një disiplinë saktuar, frymëzon shumë të rinj për të marrë me atë sporta. A ka ndodhur një shtimi numrit të pjesëmarrësve të rinj apo edhe të vjetër? Në fakt, për këtë e mendoj që ta bëjmë në një ambient jashtëm, bashkë me trajnerin, Gjoni, e mendoj që ta bëjmë në një ambient jashtëm që të ketë mundësi që gjithë shikojnë, gjithë të shikojnë edhe neshjet edhe të ketë numër të madh spektatorë, sepse ta bësh në palestrë ose në një ambient mbyllur, do ishte një numër i kufizuar me njerëzve. Ndërsa aty ka mundësi njerëz që më marr shumë njerëz të jenë pjesëmarrës, të shikojnë edhe të njohin fiks vlerat e sportit të boksit në Shqipëri, sepse po shiten disa vlera të tjera të sportit të boksit, domethënë po ngatrojnë me shumë gjëra. Me qartë. Ndërkohë, duhet të them që unë e kam filluar pak në moshë më të vjetër se ty, kam pak javë që stërvitem për boks, për arsyen e vetme se palestra klasike më duket aq e mërzitshme sa kisha nevojë për një gjë tjetër që të ishte pak sa më stimuluese, cila do ishin sugjerimet dhe a munden mbi 30 vjeçarët si puna ime të shkojnë për herë të parë të veshin doreza dhe të fillojnë të stërviten? Do të por punë shtim frikës në peshkë ka e lart, kë i mot më shumë pak në peshkë ka e mirë. Ja, punë shtim frikën mos ofro këtë kanë se ju keni këto mediat me vete tash kështu po arko. Jo, do të promovoja ndeshjen time fort shumë. Do të thonë unë sugjeroj çdo person me box. Si për forcimin e trupit, është një sport që forcon shumë karakterin. Edhe që forcon për më shumë se të gjitha. Forcon karakterin dhe kjo është kryesoja për cilën unë i këshilloj gjithë njerëzve dhe më thonë që mbysin, si për fëmijët e vegjël, si për moshët e mëdha. Dhe më thonë, sporti i boksit është, jo se e bajon, por është në sportet që përveç se stërvit, edhe nxjerr një pjesë të keqe dhe dyre mendime që ke mundësi ku me nxjerrë, ku jam pas. Absolutisht, po është ilaç për stresin. Po, këtë dhe shumë me thamë. Atere, pak doza ilaqe për stresin, me datë 25 në Shkodër. Në fakt, këtë verë do jetë gojë ngarkuar Shkodra me aktivitete, por për dashamirësit e dy luftimeve, data 25, mos të arrojnë, sigurisht në ora 19:30 pas dite, kështu do shijojnë pak me dritë. Nelson, unë falenderoj dhe të urojë shumë suksese. Unë gjithashtu shumë falenderoj, dhe falenderoj me djonë në gojë stafi i kombëtarës Shqipërisë edhe si dhe i vllaznisë të Shkodrës për interesin dhe për me kënaqësi dhe për detyrë. E përshëndesim Nelson Hysën, miq të dashur.